Përse nuk kemi para ndeshës edhe të japi një përgjigje se çka do ndodhë, se si do të veprojmë ne, si do të veprojmë selektori. Kretë jemi bashkarisht të punu në këtë drejtim që me fitu ndeshët, edhe selektori është të e bo një punë jashtëzakonisht të madhe, një angazhim të madhë për me arritë këtë rezultat, nga se vaj është i vedishëm që këto dy lojën shumë transeshme dhe jemi në një situatë që opcioni vetëm është fitoria, dhe kundra Rumanisë dhe kundra Bielorusisë. Unëroj që kemi në elementin matë mirë lojtartë dhe kur kemi parasyshe që farë kualitetin, nga se dhe në studio folë shumë edhe u folë bashkashtu pikrisht si është me formë e performantë që kanë tregu këta lojtarë në për skuadra, edhe po shpesojnë që atë performantë ta transmetojnë.